Duket se sezoni veror ka nisur më herët se vitet e tjera me rritjen e temperaturave, numri i lëvizjeve në pikën kufitare të Morinit është i lartë. Udhëtarët shprehen se e frekuentojnë bregdetin shqiptar. Kjo fundjavë është shoqëruar me fluks kalimtarësh në pikën doganore të Morinit. Temperaturat e larta duket se kanë ndikuar në rritjen e kalimeve. Një pjesë udhëtarëve zgjidhin bregdetin apo edhe drekat me smigjve, por ka edhe nga ata që hynë në Shqipëri për çështje pune. Deri në kokë si mi të kishku. Vesh për qef, dhe me shku të i liqeni këto me angër një drejka dhe me u këti. Zakon e i vikindeve po otojmë. Në Durs, port i Durs. Arsyja është makina bojmë transportin e vetura. Shkojmë për në Durs, shkojmë të Akademia Sportive. Kemi 45 fëmi, gjdo vit shkojmë që 6 vit e me rënë. Shumica e tyre tregojnë që pushimet i bëjnë në Shqipëri duke i qëndruar besnik bregdetit ton. Plazhin normal në Durs, ku tjetër? Gabim për nëse shkon dikun tjetër. Për sa vitesh? Gjithë, të njëtën, prej si jemi bu me shkum plajsh, normal gjithë ndërës. Zakonisht një venë Shqipnina, e kemi si obligim orë në Shqipëri. Prej mas luftës, dhe të pej vitit 2000 në regullisht, asë një dikun tjetës kam qenë. Fund qeshore të na plajsh, kështu, pushime. Prej pas luftës, gjithë mund. Zakonisht ndërës, ose Shëngjin, po kemi qenë edhe në jokë në Vlorë. Më shumë se 25.000 udhëtarë kanë kaluar në pikën kufitare të Morinit gjatë kësaj fundjave. Numri më i lartë i përket hyrjeve drejt Republikës së Shqipërisë. Edhe pse lëvizjet janë të shumta, nuk janë krijuar rradhë të gjata në sportele për shkak të marrëveshjeve pa kontrole për shtetasit e Shqipërisë dhe Kosovës.